Fermerët dhe qytetarët qytvlerës të Ferizajt kanë betur pa treg të kafshëve dhe të produkteve të ndryshme bujqësore. Pas disa vitesh të funksionimit në një pronë private e kundërligjshëm në hyrje të fshatit Mohoc, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë me ndihmën e policisë së Kosovës ka mbyllur të shtunën tregun ilegal që po zhvillohet përballë tregut të ri, që askush nuk e di saktë se kur do të jetë gati për tregtarët. Në vendimin e Inspektoratit Veterinar Rajonal thuhet se gjatë ditës së shtunë inspektorët nuk kanë lejuar hapjen e tregut ilegal për shkak se post tjera është paraqet edhe rrezik për shëndetin e kafshëve dhe shëndetin publik. Opozita në Ferizaj me njëherë ka akuzuar qeverinë lokale të Agim Aliut se ka disa vjet që po dështon ta funksionalizoj tregun e ri. Ky është dështim i shumë fesht i qeverisë së kryetorit Aliu, sepse premtimi për përfundimin e tregove të korve kanë qenë i mandatit të kaluar. Pra që 4 vite kryetori, Aliu nuk i ka qëndruar fjolës e ti, pra edhe 3 vite të qeverisë së ti tash më aktuale nuk e ka përfunduar projektin e tregut të korbëve. Tani, ata fermer do të kenë edhe më të vështirë të kryjnë punën e tyre, sepse as qytetarët e tregtarët do të kenë fore hapësirë për të blerë dhe shitur baketit. Osmani madje ka ngritur edhe dyshime për keq përdorime me tender. Është shumë e rëndësishme ta përmendëm faktin se për tregun e korbëve janë gjetur shkelje në raporti i auditorit të përgjithshëm. Aty ishte theksuar se për ndërtimin e tregëve të koshe, komuna kishte lidh kontrat me vlerë prej 218.272 euro për formulimin e specifikave teknike ishte bërë përshkrime jo të sakta dhe jo të mashme të pozicioneve, që është furva më shpeç për keqpërdorime dhe kurdisje të tenderve. Drejtori i Drejtorisë së Bujqësisë Burim Bajrami ka thënë se komuna e Ferizajt nuk ka arritur ta finalizoj projektin për shkak të burokracive të organit shqyrtues të prokurimit. Normalisht ne nuk mund bëjmë mas presion të organi shqyrtues i prokurime, po i në mbetet me prit, derisa ata të analizojnë lëndë dhe në kthejmë përgjigje në mënyrë që ne të nënshkrujmë kontratën dhe të përfundojmë edhe fazën e dytë të punimeve brenda tregut të kafshëve, cila është mbuloja e hapësira të tregtimit të kafshëve. A i ka hedhur poshtë akuzat për keqpërdorime, duke treguar diskutime me këmbim e-mailash me zyrtar të agjencisë për tregun ilegal në pronën private në Mohoc. Bajrami ka thënë se me 14 mars u ka dërguar e-mail zyrtarëve të agjencisë me kërkesën që ta mbyllin tregun ilegal. Normalisht që mbyllja e tregut të kafshëve që ka funksionuar në mënyrë ilegale, ka pasur një e-mail timin që kam drejtuar të agjencioni ushqimit dhe veterinës dhe ju kam dhonë vretje që ata e kanë për obligim që të mbyllin të njëjtën hapsir në të cilën shiten ilegalisht gjët, gjalla dhe produkte tjera drithrat e ndryshme. Tregtimi i kafshëve lejohet vetëm në tregje të licencuara, thuhet në vendimin e Agjencisë së Veterinarisë, ku gjithashtu shpjegohet se tregtimi i kafshëve në komunën e Ferizajt nuk do të lejohet derisa komuna nuk do ta përfundojë projektin e përcaktuar. Deri atëherë tregu i kafshëve në Dardani do të mbetet alternativë zori për shitblerësit.